Spitali Ushtarak ka qenë Zhebel. Edhe na pejk ratishës shku me agjën Zhebel, se agja ka qenë polici ushtarake, që u vonë për balë spitalit, një shpi në kodër, shtëpia ku ka jetu gjatë luftës. Edhe kur shku ma ty, ra zona gati sekret, ishin të bojë luftimet të fundit, e ma i manda kemi taku mal pipin për herë të parë, si mal, hymjet malit, a i ka pas një problem me za për shkakt një smundje nësë ka bëjnë fëtë. Nuk pa dokë shumë interesant, pjëtë kuraj o ke mal pipi, nuk e di që ka mbe emnin, më do vetë Agushi. Agushi. Dhe pjëtë kuraj o ke, po së më i keme folën, edhe më la shumë për shtypje. Na u futëm në grykën e Zhebelit, dhe aty i prunë do të plagosën, një pjesë tjetër plagosën i bartën, edhe unë beta me agjen tam, një kushëre tjetër Gjakovës, edhe këta dytë plagosën dhe një ushtar tjetër që rekeme i Smet Ametin, në grykë, së s'kishin mundësime i bartë. Policia i shumë afrë si ishtu u djekë fshati Zhebel. Agja me atë kushërinin e Gjakovës, Albertin, dëllën në kodër me pa, me vëzhgu, para se me në ardhë, me në nëzonë gjallë mundësisht, potencialisht falë. Edhe, një moment ka ardhë Ali Berisha, që u konkretari PS Mjeku, me një grupë të ushtarëve dhe i ka marë, i Smetin me kastratin. Edhe më thana po vjenë. Ta shumë në isha mes dilemës me shku me këta, edhe agjen që e kisha në elë që nuk e shesha. Edhe nuk dita që a vendosë, në fund, si pave dije vendosa me najtë me lypë agjen, për tash, ata shkun edhe meta vetë, mes malit, të më delke gjithë ka që u kalë një shpjetërin. 14 vjeqarë, 15. 14 në atë ko, sa i kësha bosë, në shkurt, i bëjshë i kom po 14, kjo i shprell, edhe filloha me bërtit në përmal, o bacë, se agjen e të këmë thirë bacë, o bacë, edhe një 7 minuta dhe ecë, më e majnë manë sakë, unë me ta vetë në malë, dhe u tuta shumë, po e takova ma në fond të agjen, u bashku, unë të unë gjitë për pjetë ajtë ratë të poshtë, edhe të një mi shku bashkë, mi bashku, të një mi shku në fshatrat i Stogut, të një në Rrugov, në Shqipni, që kjo po në trajektorja. Kështu që kjo është pjesë e, unë nuk kam qenë ushtari i rregullt, vile dhe i tregem të fundin, falë, kërë më shku në ratisht në prill të 99-tës, ty ka qenë kuzhina që shkëshin me hongër buk, edhe muaj kuzhinjeri, nëse s'ka bëj ga njën, ka pasë njën, për muna me gabu, i vjetër, okon, paf lok, qëllë, mjabë ke buk në zetë, se zakonisht ka bëjshin në brigadën i trenet për tjera, nuk e di, ata e gatuishin buk në sëtë, për e servojshin dnesrit, më kohën e ftoft, për me hongër ma pak, se buk ka në zetë që shëtë din shkë e shumë a shumë. Normal. E unë si fëmi vetëm në moshën 14 vjeqare në qatë brigadë, në dojke me jabë buk në zetë. Edhe kom shku vishë një ditë në kuzhinë, se më veke marë dhe ishna me qenë se unë si e mushtarë, zvi, e qaj gania dhe shok tjërë të babes, më bëshin bukën tinza, më dhomë se zdelë qa me hongër dhe ishna me qenë se si e mushtarë, si e ha bukën. Jeni kesë me hongër racionin. Ose të rëgimi tjetër është kohë një ushtarë, Valbona, nuk e dim bje emnin, kërë jemi shkuat në atë në prill, unë jem shku me një 3-40 veta, që i kom ditë rrugën natën, i kom qu pej fshatit Beleg, që i kom kryesisht Ranëcë dhe Beleg, i kom qu burrat, mdhaj, në luft. Edhe na qu në ata, na shtin një farpodrumi, ku moshtë si kësa që kjo dhoma juve, plot njerës krejt ullë. Edhe ka pak në angocën që është dhe vërteta ushtarë të UQK-s, ku i një kone dhe i tashë, ku si një kone, mund veke marë me kaldu që në djallin e Ibrahimin, që Ibrahimin ishë aty, dhe rrështë ame krytë pojtë, dhe krejtë ma bëjshin kaldu zoshë, ku e dikona aty. Unë zdejshë atëm veke pak i nati, edhe erë, unë e ly pa ojtë, se me atëm pa ojtë nga, e më pruni ojtë, unë kure qova, jam pavë që jemi vogël, edhe më thotë që a ki lypti këto, ajo Valbona, kur sa rrej, pëse pi ujtë krytë, edhe aja njësi më thonë, kush jetë, aja njësi me më pasë, më kish njo, po dikush për kjo nejë, kjo është djali Ibrahimit, më ka ka pivë, kështë dhënë që, më kanë qënë dhënë, po më veke marrë se, unë isha që u dashtë më kohë në ushtarë të UQK-s, gjithë na që shkum, edhe one me bo ma shumë, se sa kisha bo, kështu që kisha që të ndjenin që si jam ushtarë UQK-s. Ty u një në fajë.